Përshëndetje, miq dhe uroj të jeni të gjithë mirë mbyllur në shtëpinë tuaj. Edhe unë në shtëpi sot dhe më vjen keq se ajo puseta e hapur digjitale që e dini të gjithë ku bie, kishte përhapur fjalën që nuk shkoj në zyrë nga frika. Në fakt, unë në zyrë kam qenë i detyruar të shkoj çdo ditë se më ka dashur puna, po kjo është një kohë ku trimëri është rezistosh sa më shumë pa dalë nga shtëpia. Dhe kur del, të dalësh vetëm nëse ke një punë domosdoshme, pa u shoqëruar me askënd, dhe të mos prishësh radhën apo distancat kur shkon të blesh diçka. Po bëni të gjithë një përpjekje fantastike që do ta mbaj mend historia, nëse nuk na e hedhin në plera ata që nuk respektojnë ligjin e kësaj lufte. Janë pak, janë shumë pak në krahasim me popullsinë, por janë mjaft që të na e bëjnë gjëmën dhe të na e bëjnë pastaj këtë luftë një tragjedi kombëtare, mos e dhënë Zoti, me përmasat pa imagjinueshme. Mbrëm shifrat e të prekurve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin të frikshme për rinin. 40% e të shtruarve në spitalet amerikane janë nga mosha 20 deri në 45 vjeç. Dhe jo pak prej tyre janë në gjendje të rëndë. Është e vërtetë që ky armik i verbër në fuqinë e tij vrastare merr në botën tjetër përgjithsisht ata që janë më të moshuar dhe më të dobët. Po është e pavërtetë që të rinjt janë të paprekshëm. Madje edhe fëmijët nuk janë 100% të paprekshëm. Sot në Izrael luftohet për jetën e një fëmije 9 vjeçar. Prandaj ju lutem të rinjve, gimnazist, student që dalin lagje për mendemek Ajrosi apo që arrin të luajnë deri dhe basketbol si në një lagje këtu në Tiranë mes orës 4 dhe 6, të mos lëvizin nga shtëpia për asnjë arsye në botë. Sepse jo vetëm mund të transportojnë bombat kur kthehen në shtëpi dhe të vrasin larg qoftë prindin apo gjyshen, por prap mos e dhënë kur Zoti mund të humbasin edhe jetën e tyre. Shumë prej tyre janë ankuar për internetin këto ditë. Dhe unë ju premtova dje se sot do ju jepem në fund një lajm pasi kemi punuar ditë natë edhe nat front. Administrimi i duhur i rrjeteve dhe i shërbimeve elektronike është një nga pikat nevralgjike të të gjithë menaxhimit krizës dhe kërkon një koordinim në kohë reale mes të gjithë aktorëve. E keni parë besoj se si kolapsuan sistemet digjitale në vende shumë më të zhvilluara se juni. Ne ishim përgatitur qysh herët dhe kemi qenë tërë kohës në koordinim me operatorët për mbarvajtjen dhe sigurinë e mirë funksionimit të rrjeteve dhe të shërbimeve, të cilët rrezikohen nga një kolaps i pjesëshëm apo i përgjithshëm si rezultati i mbipërdorimit të internetit, sidomos në shërbimet celulare. Fal bashkëpunimit deritanishëm, mirëkuptimi të sipërmarrësve, profesionalizmi të stafeve dhe mbështetjes së strukturave të ministrisë së brendshme, policisë së shtetit dhe patjetër edhe të bashkive, është siguruar me gjithë fshirësitë, kudo ku ka qenë e mundur dhe në respekt të kufizimeve normative, aksesi në pikat kryesore të shitjes dhe shërbimi ndaj klientit. Më shumë se 350 teknik janë të autorizuar të qarkullojnë në teren gjatë gjithë ditës për të mirëmbajtur infrastrukturën e rrjeteve dhe për të mos lënë për një kohë të gjatë pajtimtarët pa shërbime bazë. Në funksion situatës, ekipet teknike në teren mund të jenë edhe më të shpeshta. Me gjithë mangësitë
e natyrshme dhe besoj të mirë kuptushme nga ju në situata si kjo që është e jashtëzakonshme, është krijuar në kuadrin territorial një kordon asistence digjitale, jetëgjësia e cilit do të varet nga sensi i përgjegjshmërisë dhe vetëdijësimi i secilit prej nesh, pra i të gjithëve ne, në një moment kur nuk ka ende një parashikueshmëri për kozgjatjen e kësaj lufte. Në kushtet kur shumica e qytetarëve po ushtrojnë një pjesë shumë të rëndësishme, pjesën më të madhe vëmëtarisë të tyre online, dhe kur po bëhet një përpjekje e madhe për të mos ndërprerë falë opsioneve online, mësim dhënien për nxënësit e shkollave përmes AKEP-it, kemi inkurajuar fuqishëm operatorët, si përmarsit, ata që janë të angazhuar në rrjetet e shërbimet elektronike, të ofrojnë për pajtimtarët mundësi shfrytëzimi maksimal dhe cilësor të internetit. Me kushte sa më të favorshme, financiarisht kuptohet, duke pasur njëkohësisht posaçërisht në vëmendje mbarvajtjen teknike dhe qëndrueshmërinë e vetrjetave. Në këtë kontekst, edhe pas testeve teknike të domosdoshme që janë bërë nga operatorët sipërmarrësit dhe janë koordinuar në vendimmarrje në bashkëpunim me Vodafone Albania, Alpcom, Telekom Albania dhe Alp Telekom, lidhur me oferta që do të jenë të vlefshme nga nesër dhe deri në fund të muajit prill 2020, po ju them, spari 50% më shumë internet falas për një periudhë 5 javore. Së dyti akses falas në internet në çdo platformë edukative, përfshirë edhe Radio Televizionin Shqiptar, kanalin që mbulon shkollën. Pa kufizim, mundësi 3 për abonent me kontratë të fiksit për të pasur akses në platforma edukative interaktive për fëmijë të çdo moshe, 60% më lirë krahasimisht me ofertën normale. Skadrit i zgjatja e ofertave për internet fiks dhe televizor nga APCOM, të ofertës familjare 3+1 me përmbajtje gratis për fëmijët. Spesi ofertë për një muaj gratis për çdo paket të re abonimi internet nga Alp Telekom. Çdo paket e re që do të blihet dhe çdo kontratë e re që do të nënshkruhet nga pajtimtari, abonenti, do të ketë përfshira ofertat e sipër përmendura. Këto janë maksimumi i mundshëm sot për sot. Përfitimi prej tyre nuk përjashton, përkundrazi, vetëdijësimin e domosdoshëm të gjithsecilit lidhur me brishësinë akute të sistemeve dhe të rrjeteve elektronike në këtë kohë lufte. Përvoja e vendeve të prekura nga pandemia, që nga Italia dhe Britania e Madhe dhe Spanja, dëshmon se mbi ngarkimi i rrjeteve, abuzimi i përdorimit tyre, sjell si pasojë të menjëhershme kolapsin, i cili nuk dëmton vetëm cilësinë, por kompromenton jetëgjatësinë dhe vazhdimësinë e shërbimeve bazike të telefonisë fikse dhe celulare, si dhe furnizimin me internet në momente kritike. Situata e krijuar në këto vende ku ofrua në mënyrë jo realiste internet mobile 100% falas dhe i pakufizuar për 10 ditë rezultoi në probleme teknike që mund të jenë fatale për mira e mira konsumator. Prandaj edhe ata ndryshuan kurs, kur u gjendën në kolaps. Në vend të entuziazmit, do të kemi më të arsyeshme 50% internet mobil falas më shumë, jo për 10, as për 20, po për 5 javë, nga të 3 operatorët. Javën e fundit është vënë re një rritje e kuptueshme, por eksponenciale e përdorimit të internetit edhe në Shqipëri, ndaj ju lutem të jemi të vëmendshëm për një përdorim sa më të përgjegjshëm dhe
të kujdesshëm që kapaciteteve të këtij aseti, i cili nuk është një burim i pakufishëm, të mos i mbivendosim presionin e kolapsit. Prandaj, përgjegjshmëria është shumë e rëndësishme dhe patjetër që për këtë kohë interneti është i domosdoshëm. Por për shembull me këtë rast kur sejeni internetin edhe për ato komentet pa lidhje që bëni në këtë faqe, sepse është koha për të qenë të lidhur me besa bes. Kam një vlerësim dhe një mirënjohje maksimale për mira komente që lidhen me situatën, që lidhen me pyetje, me ankesa, me kërkesa, me shqetësimin, ndihmojnë jashtëzakonisht shumë. Kemi një grup njerëzish që i lexojnë, i kategorizojnë dhe pastaj i shpërndajnë në institucionin përkatëse për t'i adresuar. Por komentet pa lidhje mund t'i evitoni. Keni kohë të merreni me mua sa doni. Ajo që është e rëndësishme është që këtë kohë ta shfrytëzojmë bashkërisht, siç e thash, të lidhur me besa